teksa në ndajnë 2 muaj e pak dit nga zgjedhjet lokale të datës 14 maj, duke se në selit e partive politike ka nisur edhe ndezja e motorve për sa i përket përgatitjeve për këtë sfidë të radhës. Mes tyre, teksa minuta më parë është ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, që është parë të futet në ambientet e brendshme të selisë së Partisë Socialiste. Shkojmë me Mola Lukun atje. Mola, përshëndetje. Po, Mola, jemi bashkë. Në këtë moment, ambasadori Yuri Kim po zhvillon një takim me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, Damian Gjiknurin, i cili në fakt në fokus të këtij takimi do të jetë fushata dhe zgjedhjet vendore të 14 majit. Gjithashtu mund të themi se edhe në fakt platforma në cilën Partia Socialiste do të zgjedhë për të shkuar në zgjedhjet e 14 majit do të jenë disa nga pikat kryesore ku do të fokusohet ky takim. Mund të themi se ambasadori Yuri Kim po zhvillon këto takime me disa nga partitë. Më parë ajo zhvilloi edhe disa takime në Parlamentin e Shqipërisë ku solli edhe ambasadorin e përgjithshëm, më saktë biznesmenin i cili kishte të bënte me de fapt aktivitetet dhe investimet që ka bërë Amerika deri më tani këtu në Shqipëri. Por këto takime të Yuri Kim ditën e sotme janë të fokusuara në zgjedhjet e 14 majit, jo vetëm të Partisë Socialiste, por edhe të partive të tjera politike. Mund të themi se kjo ky takim i sotëm me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknurin ka të bëjë në fokus edhe me fushatën elektorale të cila do të vijojë deri në 14 majit ku do të zhvillohen edhe zgjedhjet. Gjithashtu mund të themi se ambasadori Yuri Kim është interesuar në fakt në se si çfarë platforme do të zgjedhin partitë politike të cilat do të shkojnë në këto zgjedhje vendore. Gjithashtu Klodi mund të themi se ditën e nesërme Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vendosë edhe për regjistrimin e partive të mëdha si Partia Socialiste, Partia e Lirisë. Gjithashtu do të vendosë dhe se cila nga grupimet e Partisë Demokratike, ajo Enke Leda Libeaj apo e Sali Berishës, do të shkojnë në zgjedhjet e 14 majit pasi të dyja grupimet kanë dërguar kërkesën e tyre për të regjistruar në zgjedhje. Gjithashtu mund të themi se Partia Socialiste vetëm javën e shkuar dërgoi edhe depozitoi më saktë kërkesën e saj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar në zgjedhjet vendore të cilat do të zhvillohen në 14 majit dhe do të zgjedhin dhe platformën e tyre se si do të shkojnë në këto zgjedhje. Gjithashtu mund të themi se Partia Socialiste është një nga partitë e vetme deri më tani të cila nuk ka nxjerr një listë të plotë të kandidatëve. Por gjatë takimeve në fushatën që ka zhvilluar dhe vetë kryeministri Edi Rama njëherës edhe kreu i Partisë Socialiste, ka rikonfirmuar disa bashki të cilat kanë kreun e tyre bashkiak të cilë do të rikandidoj për sëri në zgjedhjet e 14 majit. Ka përfunduar takimi i ambasadores Yuri Kim me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri, ka zgjatur rreth 30 minuta ky takim i ditës sotme i krye diplomatës amerikane në selin e Partisë Socialiste. Mbetet për të parë nëse njëta gjë do të ndodhe edhe me partitë tjera politike cila do të garojnë për zgjedhjet e 14 majit.